Kombëtarja shqiptare ka njohur rrugëtimin e saj në play-off të Botërorit 2026, ku në gjysmëfinale më 26 mars do të luajë kundër Polonisë në transfertë dhe pastaj në finale e mundshme më 31 mars do të ndeshet si udhëtuese me fituesen e çiftit Ukrainë-Suedi, dhe kjo ka prodhuar një situatë shumë të çuditshme. Ukraina që nga fillimi i luftës me Rusinë nuk luan ndeshjet si pritëse në vendin e saj, por i zhvillon ato në Poloni, e cila ka hapur stadiumet për mbështetësit ukrainas. Nëse ajo nuk gjen një vend tjetër për të zhvilluar ndeshjet si pritëse, krijohet një situatë paradoksale. Kjo pasi Ukraina do të jetë pritëse ndaj Suedisë në Poloni, por edhe ndaj vetë Polonisë, nëse shkon në finale, gjë që do të ishte praktikisht absurde. Ndaj Shqipërisë mund të jetë e detyruar që të luajë të dyja ndeshjet e saj të muajit mars në Poloni, fillimisht ndaj vendasve, e të dytën ndaj Ukrainës, duke shpresuar që të jetë finalja e mundshme drejt Botërorit dhe jo miqësorja pa vlerë që FIFA detyron skuadrat humbëse të luajnë me njëra-tjetrën. Kapiteni i Sllovakisë, Milan Skriniar, është prononcuar për uebsajtin zyrtar të kombëtares për shortin e hedhur në Zyrih të Zvicrës, i cili e vendosi Kosovën si kundërshtar të tyre. Ish-futbollisti i Interit e vlerësoi shumë kampanjën kualifikuese të Kosovës, duke thënë se për ta do të jetë një kundërshtar mjaft i vështirë. Tutje ai tha se shpreson që fakti se do të luajnë këtë ndeshje si vendas, do të jetë një avantazh për të dhe shokët e skuadrës, duke u mbështetur në përkrahjen masovike të tifozëve. Nga të gjithë katër kundërshtarët ka qenë e vështirë të gjejmë një ekip me më pak kualitet, të gjithë janë ekipe të balancuar, Kosova ka bërë kualifikime të shkëlqyera dhe nuk do ta kemi të lehtë. Ambienti në shtëpi padyshim se do të jetë avantazh, me stadiumin e mbushur plot, ne do të japim 100% nga vetja dhe do të përjetojmë mbrëmje magjike, bashkë me tifozët tanë, do të shkojmë afër arritjes së synimit të madh që kemi. Shihemi në mars, ka deklaruar Skriniar. Më 26 mars, kombëtarja polake do të përballet me Shqipërinë në gjysmëfinalen e fazës eliminatore për të siguruar një vend në Kupën e Botës që do zhvillohet vitin e ardhshëm në SHBA, Kanada dhe Meksikë. Nëse fiton, do të përballet me të fituesin e ndeshjes Ukrainë-Suedi në finale për një vend në Kupën e Botës. Ish-kapiteni i kombëtares polake, Jacek Bak, beson se do të fitojnë kundër Shqipërisë dhe do të preferonte në finale Suedinë. A nuk duhet të fitojmë kundër Shqipërisë në shtëpi, pa ekzagjerim, pastaj kemi Suedinë ose Ukrainën dhe mendoj se do të preferoja Suedinë dhe Ukrainën vetëm nëse ndeshja do të luhej në Poloni. Nëse do të donim, jam i sigurt se Shoqata Polake e Futbollit do të ishte dakord. Megjithatë ia vlen të përmendet se nëse na duhet të shkojmë në Suedi, sigurisht që nuk do të jetë e lehtë. Suedezët do të duan të kompensojnë humbjen e tyre në finalen e play-off-it para kampionatit të mëparshëm, thotë Bak. Shqipëria, pse duhet kemi frikë? Ne luajtëm në kushte të barabarta me Holandën, por kemi frikë kundër Shqipërisë ose Suedisë? E kuptoj që kjo nuk do të jetë një ndeshje e lehtë. Nëse dikush pret një të tillë, duhet të korrigjohet menjëherë. Do të shtyjmë, do të luftojmë dhe do të vendosim kushte të vështira, por nuk mund ta imagjinoj që të mos fitojmë. Shqipëria, të mos gënjejmë veten. Siç thotë Urbani, ne jemi favorit dhe supozohet të fitojmë këtë ndeshje, thekson Bak.